dimër, ka gjastje dimëri më i vështirë që kemi hasur në gjithë këto vite. Dhe këtu në Ballkan, në të gjitha vendet tona, nuk është se kemi pasur dimëra të lehtë. Sot që flasim, në Kosovë ka orë të tëra ndërprerje energjie. Ky është fakt. Por, në ndërkohë, edhe në vende si Britania Madhe, si Franca, si Gjermania, po paraqiten plane shkurtimesh të energjisë elektrike. Dhe prandaj na duhet ky bashkëpunim. Dhe në ndërkohë, unë përfitoj nga rasti sot që t'ia drejtoj përsëri Bashkimit Evropian apelin e përsëritur ndoshta që të mos bëjë me ne turpin që bëri në kohën e pandemisë. Kemi folur për rëndësinë e projekteve energjetike dhe çfarë do të ishte nevojshme që të bënim, sepse po të kishim një sjellës më të mirë me Maqedoninë e Veriut, do të kishim një situatë më të mirë me energjinë elektrike, duke qenë se mund të përdorim kapacitetet e tyre të gazit, por ata nuk kanë gaz dhe ne nuk kemi kapacitetet e nevojshme. Kështu që jemi në këtë në këtë pikë jemi në vështirësi në të dyja anët. Pra, e ardhmja duhet të na gjejë më të përgatitur. Shqipëria për shembull ka hyrë mrgurin, a nuk e kemi. Shumë mund të bëhet në të ardhmen dhe mund të shohim se çfarë do të bëjmë për të mirën e të gjitha palëve e për të mirën e të gjithë qinjve tanë gjithashtu. Më mirë ti mbijetojmë së bashku se sa më vete. Ky është thelbi i Ballkanit të hapur, lidhja, solidariteti, marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë për të përmirësuar jetët dhe standardet e qytetarës. Ne e mbajmë këtë parasysh në këtë kohë krizash, por kjo nuk është diçka e re për ne. Si fqinjë të mirë e kemi ndihmuar tashmë njëri tjetrin për gjatë krizës e Covidit dhe gjatë kohëve të katastrofave natyrore. Është më se e natyrshme që të kthesh tek ata që janë pranë teje për të punuar për të mirën e të gjithë qytetarëve.